Fshatrat e njësisë administrative Tërman në bashkinë Poliçanit janë drejt izolimit të plot. Kjo urë mbi lumin ujzi është e vetmja që lidh zonën me qytetin, por ajo është në gjendje të degraduar dhe është kthyer e rrezikshme për këdo që kalon mbi të. Në ditët kur prurjet janë të menaxhueshme, mjetet e larta të vetmet që kalojnë në këtë anë, kalojnë mes lumit. Në situatë tjetër, banorët detyrohen ta kalojnë në këmbë. Do smurje një shkëm, do ngrije më drurë të dhe në policanë. Kur bjesh i ngele mi andë, ja presin të bjerë lumi, se si dhe më dhërë. Rruga për të shkuar në këto fshatra është më shumë se 20 km dhe jo paraqitet të për e amortizuar, ndërsa në mot me shi, po thuajse e pakalueshme. Ne kemi gati 15 km, e shumë me keqe, një gjendje shumë të mirë më shumë. Në Bashkinë Poliçan thonë se kanë një projekt për rrugën e Tërpanit, por janë në pamundësi ekonomike për ta financuar. Deri atëherë banorët rrezikojnë jetën mbi urë dhe izolimin për tej lumit.